Respektimi i dijes dhe dietarëve. Mësimi korrekt dhe përvoja janë faktor të suksesit. Jeta, me gjithë atë që ofron, me gjithë baticat dhe zbaticat, mire apo keq, na jep një përvojë e cila nuk mësohet nëpër libra, kabinete apo nga mediat, që i kemi çdo ditë e më shumë me ne. Gjatë jetës, me apo pa dëshirë, ne njohim njerëz të ndryshëm dhe mjedise të ndryshme. Këto rrethana padyshim ndikojnë te njeriu, ndikojnë në formimin intelektual, por edhe çfarë do tjetër. Nëse do të gjendeni në dilemë kah të orientoheni para gjithë atyre alternativave, Kurani na mëson se alternativa më e qelluar, thirrja më e mirë dhe më e ndershme në këtë botë është thirrja në Islam dhe të vërteta e tij. Kurani në një ajet kuranor thot: "E kush flet më bukur se ai i cili thërret te Allahu, i cili bën vepra të mira dhe thot: unë vërtet jam prej muslimanëve." Kaptina Fusilet, ajeti 33. Përvoja, nëse është e paraprirë me dije të thellë, është faktor që patjetër sjell rezultat dhe suksese në realizimin e synimeve dhe veprave të shumta. Ky është rregull në çdo profesion apo shkencë, dhe padyshim edhe në punën e thirrësit në fe dhe në kërkimin e dijes sheriatike, si rezultat i punës së mundimshme dhe të gjatë në mësim e studim. Në bazë të jetëshkrimeve të dietarëve shohim se shumica e tyre kulmi në dijet sheriatike e kanë arritur në moshën e shtyrë, apo siç themi ne sot, në moshën e tretë. Njeriu në moshën e re mëson mjaft, akumulon dije të shumta dhe të ndryshme, ndërsa më vonë në moshën e pjekurisë, të mësuarën e moshës së re e përpunon, e zhvillon, e kupton dhe më në fund, në bazë të mësuarës, nxjerr dispozita dhe rregulla, jep fetva dhe shkruan vepra kapitale islame, dëshmitar të cilave jemi edhe ne sot, natyrisht të botuara me teknikë të re shkrimi, letre, apo edhe në formë elektronike. Prandaj të pleqërohesh në Islam duke bërë vepra të mira është gradë që çmohet. Pejgamberi Muhammed alayhis salam, me një rast duke u pyetur se cili prej njerëzve është më i mirë, ai tha: "Më i miri nga të gjithë ju është ai që e ka jetën e gjatë, kurse veprat e tij të mira janë të shumta." Në hadithin tjetër pejgamberi alayhis salam nxit në mirëkuptim e butësi dhe në respektimin e të rinjve dhe në respektimin e të moshuarve. Ai thot: "Nuk i përket ummetit tim ai që nuk i respekton pleqt tan dhe ai që nuk ka mëshirë ndaj të rinjve tan." Respektimi i pleqve vërtet është jo vetëm respekt, bonton Islam, por edhe vetë respekt ndaj Allahut të Madhërisëm. Një transmetim nga Ebu Musa el-Ashariu radhiyallahu anhu thot se Muhamedi alayhis salam ka thënë: "Vërtet në madhërinë e Allahu xhelle shanuhu numërohet edhe tregimi i respektit ndaj plakut të thinjur musliman." Mund të përfundohet se dija në mënyrë korrekte e fituar dhe jeta e gjatë në rrugt të Allahut me siguri do të rezultojë me daljen në skenë të një dietari i cili do të meritojë të çmohet, respekt dhe të jetë i dashur nga njerëzit që e rrethojnë dhe mësojnë prej tij. Të rinjtë luajnë rolin e dietarëve. Por nëse do të ndodhte e kundërta dhe për autoritet fetar imponohen të rinjtë me dije të kufizuar, të pjeshme dhe të papërvojë, me entuziazëm afatshkurtër dhe jo me dije të qëndrueshme dhe të mirëfillt islame, të vërtetuar me fjalë dhe vepra, atëherë do të kemi dukuri të këqija dhe negative. E sidomos njëra nga këto dukuri është më e rrezikshme. Të pëkënaqur me gjendjen e pranishme, nga mesi i popullit bashkohen spontanisht grupe të rinj, të cilët duan të ndryshojnë botën me shkop magjik, duke zhvlerësuar dhe anatemuar autoritetet fetare që kanë jetuar më herët apo që jetojnë aktualisht. Të tillët në emër të Islamit dhe punës për të, bëjnë marrëzira duke thirrur në Islam, por një Islam i cili shkakton dëme të pariparueshme. Kryesisht në krye të tyre janë ndjem ambicioz, karizmatik, mjaft inteligjent,
por që mund të përkufizohen si fillestar në rrugtimin e kërkimit të dijes. Kjo sidomos është e theksueshme në kohën kur edhe ata pak dietar të ehlusunetit që kemi sulmohen, kritikohen, ofendohen nga ana e këtyre grupeve që kryesisht kanë një moshë të re dhe të mesme, ndërsa të cilët veten e quajnë grup të shpëtuar dhe bartës të besimit dhe islamit të drejtë. Pa orvajtje të zhvlerësimit të trinjve, po e përmendim një hadith të cilin e tha Muhamedi alayhi salam kur u pyet për parashenjat e fundit të botës. Ai tha: "Dhe kur dia do të kërkohet nga rinia." Edhe shumë hadithe të tjera të besueshme udhëzojnë në rrezikun e mësimit nga rinia. Abdullah ibn Mesudi radiallahu anhu ka thënë: "Padyshim gjithnjë do të jeni në rrugë të mirë, derisa dia të jetë të vjetrit tuaj, ndërsa kur dia të jetë të rinj tuaj, atëherë të rinjt do t'i shpallin të vjetrit për budallin." Në një version tjetër nga burimi i njëjtë qëndron: "Njerëzit do të jenë mirë derisa dia ju vjen nga të vjetrit, ndërsa kur dia ju vjen nga të rinjt, atëherë do të shkatërroheni." Në shpjegimin e nocionit të rinj, përkatësisht fillestarët në transmetimet e sipërme, dietarët musliman theksojnë disa mendime. 1. Disa thonë se me këto hadithe mendohet në lloje të ndryshme të novatorëve, të cilët nuk pasojnë transmetimet e pejgamberit Muhammed alayhi salam, por veprojnë sipas mendimit dhe bindjes së tyre. 2. Disa thonë se me këto hadithe mendohet për ata të cilët i japin përparësi mendimeve që erdhën pas ashabëve, kurse mendimet e tyre i shpërfillin. 3. Disa thonë se ky nocion nënkupton ignorantët, të paditurit në përgjithësi, qoftë me moshë janë më të vjetër apo të rinj. 4. Disa thonë se me këtë nocion nënkuptohen të rinjt, të cilët kanë pak vite, natyrisht edhe janë pa përvojë. Khatib el-Baghdadi, Zoti i mëshiroft, e përmend përgjigjen e Ibn Kutejbe e Dejnurit, Zoti i mëshiroft, të cilën e dha i pyetur për domethënien e transmetimeve për marrjen e dijes nga të rinjt. Ai tha: "Njerëzit do të jenë në të mirë derisa dietarët e tyre të jenë shejх, edhe sipas dijes edhe sipas moshës, pra të pjekur e të vjetër, e jo rinia, nga se shejkhun e ka braktisur pasioni rinor, rreptësia, nxitimi dhe mendjelehtësia, dhe për shkak të përvojës që e ka në dijen e tij, nuk do të futet dyshimi, as që do të dominoj epshi i tij, dhe nuk do të ketë prirje për lagmi dhe famë, dhe shejtani nuk do ta shpije në lajthitje." Mosha e lohatjeve e hamendjeve. Mendimet e sipërme kanë të bëjnë dhe me disa grupe që sot i takojmë në vendet tona, me dije tejet kufizuar, pa përvojë, me ashpërsi o ofendime, me gabime e nxitime, me qëndrime e mendime të skajshme, që ka rezultuar me përçarje dhe coptime të xhamatit, me mospranim të imamëve që nuk i plotësojnë kriteret e tyre, me shpalljen për jo musliman të besimtarve sepse kryejnë namazin ndryshe nga ky grup, me përçmimin dhe ofendimin e dietarëve kundër tyre, pikërisht si e përshkruan Ibn Mesudi në tekstin që e përmendëm më sipër. Këta individ, grupe, përkatësisht kjo lëvizje, si mësues në këtë rrafsh e kanë harijizmin, sektin e parë brenda bashkësisë muslimane. Edhe ata nuk dëgjonin dietarët, ashabët e tyre, ngjajshëm sikur këta të sotmit, që nuk i dëgjojnë dietarët e kohës së tyre. Në një hadith ku përshkruhen veprimet e tilla thuhet: "Të rinj me ide të marrëzishme." Të rinjt e tillë harrojnë se një hadith kutsi porosit: "Kush bëhet armik i mikut, veliut tim, unë do t'i shpall luftë atij." Kurse Ebu Hanife dhe Imam Shafiu kanë folur: "Nëse të dashurit e Zotit, pra evliat, në këtë dhe në botën tjetër nuk janë fekihet dhe alimët, atëherë evliat nuk ekzistojnë." Po kështu ka folur dhe Abdullah ibn Abasi, Zoti i mëshiroft: "Kush e shqetëson fekihun, ai e shqetëson edhe pejgamberin e Zotit alayhi salam. Kurse ai që e shqetëson pejgamberin e Zotit,
ai e shqetëson vetë Allahun xhaleshanuhu. A nuk është e marrëzishme që trashëgimtarët e pejgamberit të Allahut të quhen murxhi, shii, sufi, ulema të idhujve, ulema të hajzit dhe nifasit? A nuk është e marrëzishme të qëndrojnë në vende të dyshimta dhe nga aty të ndajnë fetva sikur të ishin receta mjekësh? A nuk është e marrëzishme të merren me besimin e huaj, me jetën e huaj, me punën e huaj, vetëm e vetëm që t'i blasfemojnë, ofendojnë, shantazhojnë të tjerët e tjerë? Po ta njohin Islamin më mirë, ata duhet ta kenë parasysh se nuk kanë të drejtë të dyshojnë në imanin e askujt, sepse kjo e drejtë nuk i është dhënë njeriut, kurse ata që etiketojnë me mosbesim dikë tjetër, le të përgatiten për mosbesimin e tyre. Edhe Kurani, kaptina e Nisa, ajeti 94, edhe hadithi janë shumë të qartë për këtë çështje. Njerëzit e tillë, edhe pse në pamje të jashtme duken të gjallë, zemrat e tyre janë të vdekura, sepse armiqësia me dietarët do me thënë armiqësi me Allahun e Madhërisëm dhe me dërguarin e tij Muhammedin a.s. Ibn Asakiri, Zoti e mëshiroft, ka thënë: Dije o vëlla im, Allahu më ka udhëzuar edhe mua edhe ty, drejt asaj me të cilën ai është i kënaqur, dhe na ka bërë të dyve nga ata të cilët ja kanë frikën dhe i friksohen me devotshmëri të mirëfillt. Por dije se mishi i dietarëve islam është i helmuar, kurse rregulli i Allahut në demaskimin e atyre të cilët i përçmojnë është i njohur, ndërsa ai që gjuhën e tij e drejton drejt dietarëve që t'i ofendojë dhe të shpif për ta, Allahu të tillin e sprovon me vdekjen e zemrës para se të shpërngulet nga kjo botë. Diagnoza e Ibn Asakirit e thënë qysh para 9 shekujve është e saktë dhe e vlefshme, edhe për këtë kohë lidhur me fillestarët dhe diletantët në fe. Sëmundja e tyre është interesante. Ata janë të vdekur thuajse me zemrat e tyre, edhe pse me trupat e tyre lëvizin. Në vend të përfundimit, gjendja e viteve të fundit në vendet tona dhe në botën muslimane në përgjithësi është vërtet e rëndë dhe dëshpëruese. Është e mjerueshme se si këta njerëz shpenzojnë gjithë këtë energji fizike dhe mendore në qëndrimin e hisapeve verbalisht, por edhe fizikisht me muslimanët, por jo edhe për qëllime tjera të dobishme për muslimanët dhe gjithë botën. Kush ka dobi nga këto konflikte përveç kundërshtarëve të muslimanëve? Sikur kjo energji të jepej për arritjen e dijes së mirëfillt, ummeti islam me siguri do të përparonte shumë më shpejt dhe nuk do të bëhej viktim e rivaleve politik e tjerë. Nëse kjo tendencë nuk do të ndërpritet, do ta kemi një gjendje ku rrugët tona do të jenë përplot me grupe të shpërqendruara, të tubuara rreth disa alimave në thojza, të vetquajtur dhe të vetthirrur, të cilët botën do ta ndajnë në atë të shpëtuarit dhe ne çka jemi të humburit. Detyrën kryesore për këtë angazhim duhet ta kenë prijesit fetar, e sidomos ata që mbajnë edhe poste udhëheqëse, kryesisht bashkësitë islame në vendet tona.